Përmendet emri I Zotit me bismillah kur flejmë në shtrat me bashkëshortet tona. Sepse nëse nuk e përmendim emrin e Zotit, bëhet ortak me ne shejtani I mallkuar. I dërguari I Allahut sallallahu alaihi wasallam na mësoi që të themi bismillah. Allahumma jannibna ash-shaytana wa jannib ash-shaytana ma razaqtana. Me emrin e Allahut. O Zot, o Allah, na largo shejtanin. Edhe largoja shejtanin, fëmijë që do të na japësh me shpresën tënde nëse të na japësh fëmijë. Pra lutje e dyfisht për veten tate, që ti jesh vetëm ti, dhe lutja e dytë për fëmijën nëse ti jep Zoti fëmijë, që ti jeti mbrojt nga shejtani I mallkuar. Kam paston të moçmit kur shifshin ai fëmijë të mirë dhe të urtë, thojshin e ka zon baba me bismillah. E kur shifshin në një që sillej si drejtës si shejtan, I thojshin e ka zon I jati pa bismillah. Po normal. Po u përmend emri I Zotit ka marrësi dhe begati, po nuk u përmend emri I Zotit, normal. Mos u çudit nga gjërat që dëgjojmë sot. Se brezi I prindërve se kanë ditë këtë muhabet, e si pasoj, kanë dalë njerëz çuditshëm, sikur me qenë të shartuar mes njerëzve dhe xhinëve. Allahu na ruaj. A nuk I dëgjoni se çfarë thon? A nuk dëgjoni se si paraqiten? A I keni parë se si shtiren? E keni parë se si aktrojnë? Madje prej tyre disa e majnë vetë edhe për musliman. Allahu na ruaj.